dhe sigurisht duhet i them edhe kokrevës, edhe veçanit, edhe libra edhe libra shendrës, që ne do të bëjmë rrugë. Dhe prandaj, ne do të vazhdojmë edhe në qerqan të zonës hodolishtit, ko dhe veçan pa dushim, sepse ky model që ne po realizojmë është modeli duhur i zhvillimit të kësaj zonës. Të gjithë e dim që dy vite që kaluam ishin dy vite shumë të vështira. Që na vrun vun përpara sprova shumë të mëdha, por të mos harrojmë që gjithë vëmendja dhe investimet e qeverisë u desh të shkojnë drejt administrimit të situatës krijuar nga tërmeti dhe pastaj edhe nga pandemia. Pjesa më e madhe e buxhetit duhet shkonte për familjet që u prekën nga tërmeti. Dhe e vërteta është që ne kemi garantuar sot të kemi në librasht më shumë investime se asë njërë tjetër. Por, nuk duhet arrojmë. Nuk duhet arrojmë ku ishim në 2013-ëm. Ki ishim i shkollë pa qati. Dhe gjënë e parë që bëm babi ishte shkolla. Filuam punën për transformimin e këti fshati. Qëllimi im është që ne në sa po të kemi mundësit të bëjmë i lidhe më të shkurëtër edhe me zonë e polisit. Do të atëshojmë nga pjesa gajorit dhe do të lidhim këte me pjesën tjetër të babjes. Për të kërjuar, pa dushim më shumë akses në këto bugurit natyrore që ka zona ajon. Derin tani, ne nuk kemi arritur të i shfridzojmë si duhet bugurit natyrore të zonës Libraçti. Zhvillimi infrastrukturës po na ebë sot mundësin që ne të drejtojmi në një drejtim që se kemi pas. Por, mikë pritje si qka Librajdi nuk e ka as i vend Shqipëri. Dhe pra ndaj, mikë me duar të arta të këtyre banorve, duhet jetë arsua e zhvillimit të kësaj zone. Ne do vazhdojmë të investojmë edhe në problematikat e furnizimit me ujtëpishu, sepse edhe ajo është diçka që është e domës doshme, nuk zhvillot dotë, agroturizmin që do nëse nuk ke edhe këtë pjesë. Por të mos harrojmë që vëmendja e kësaj qeverie ndaj babjes nuk ka përfunduar vetëm te rruga. Un jam i gatshëm të përballem me këdo. Për sa i përket ndihmës ekonomike mbabi. Sa ishte fondi ndihmës ekonomike në 2013 kur ishte Enver Shkurti kryetar dhe sa është sot në 2021 me Kastriotin kryetar. 7 herë më shumë është fondi ndihmës ekonomike. 8000 lek, 10000 lek, 12000 lek vetra, ishte ndihma ekonomike për person. Sot në prill të 2021-shit, asnjë familje nuk merr nën 90000 lek ndihmë ekonomike. A është kjo e mjaftueshme? Jo. Ja. Por nuk duhet të harrojmë ku ishim dhe ku jemi. Dhe na është dashur që gjatë kësaj kohe të investojmë në shëndetësi. Spitali i Librazhit ishte hanë pa porta. Spitali rajonali e Elbasani një magazin e lën hares, e që nga kërkuan shumë investime. Spitali e Elbasani duhet transformuar, ishte spitali është spitali më i mafë, dhe prandaj dashur mishë. Ne duhet kuptojmë që shqyrë që që zotit nuk nga ra pandemija kur kishim në 2013-ën. Se me ata spitali që gjithëm nuk doja dilëshim balë. Sot jemi në kushtet që ne kemi përbaluar këtë situatë më smiri. Unë jam shumë krenarë, Unë jam shumë krenar që një piesë e madhe e 60 vjeqare e lartë e kam bërë vaksinë. Duat ju në të gjithve që të shkoni të qenë dhe shëndetsore, ku shë kam bushën moshën 60, të shkoj të bëjë vaksinë. Sepse na duhet që prej një qërshorit të hapim Shqiprin, të hapim kufin plotësisht, lotësisht, qëfar kemi arritur të bëjmë derim të anin librasht, është vetën fillimi i një pune që duhet zjasi në gjdo të sepë. Dhe pra ndaj, unë duat ju falenderoj, e t'ju kërkoj më bështetjen tuaj, si as njerë tjetër më parë, për atë që më kanë dimuar, ta bëjmë këtë punë. Quat Edi Rama, numëri 12 flet në votimit. Popli babjes, popli spatharit, dhe popli gjitë li brajshdit, duhet që Edi Ramës t'ja këthej mirë njojen duke votuar të numri 12. Unë ju falenderoj gjithve, rovëshi!